Jozi, me një shikim të ftohtë dhe të vendosur në fytyrë, qëndron përballë Loredanës, e cila po përpiqet të afrojë me një ton të butë dhe një buzëqeshje të sforcuar. Ajo i afrohet ngadalë dhe i thotë: "Jozi, pse po sillesh kështu? Po përpiqem të flas me ty, të shoh në sy, por ti më largohesh." Por Jozi nuk tundet. Ai e shikon për pak sekonda, pastaj hedh syt anash sikur po kërkon një dalje. Me një ton të qetë, por të prerë, i thot: "Loredana, mjaft. Nuk kam më durim për këto lojra. Nuk jam këtu për t'u bërë pjesë e skenave që ti sajon çdo ditë. S'mund të më afrohesh vetëm kur të intereson ty dhe pastaj të sillesh sikur s'ka ndodhur asgjë." Loredana mbetet për një moment pa fjalë, si e shtangur. Ajo përpiqet të ruajë qetësinë, por në sytë e saj duket qartë që nuk e ka pritur këtë reagim kaq të ftohtë. "Thjesht doja të flisnim si njerëz," mërmërit ajo, por Jozi e ndërpret: "S'ka më për të folur. Më mirë të më lësh vetëm. Ti mund të bësh ç'të duash, por unë nuk kam më interes për asgjë që vjen nga ty." Ai kthen shpinën pa e parë më dhe largohet me hapa të ngadalë, por të sigurt. Loredana e ndjek me sy ndërsa ai futet brenda në dhomë dhe mbyll derën pas vetes pa thënë asnjë fjalë tjetër. Ajo mbetet vetëm në korridor, duke e kuptuar se Jozi nuk e pëlqen më dhe se ai ka vendosur ta lërë mënjan çdo afrim nga ajo. E gjithë skena është një goditje për Loredanën, e cila tani duket se po kupton se loja ka marrë fund dhe se Jozi nuk është më i gatshëm të luajë me ndjenjat e saj.